Filloni të hani këto ushqime që të përmirësoni shikimin tuaj. Syt nuk janë vetëm dritarja juaj e shpirtit, ata janë dritarja me të cilën ju përjetoni botën. Nëse nuk kanë mjaftueshëm nga këto ushqime që janë të mira për syt tuaj, nuk do të shihni shumë. Fatkeqësisht, syt janë të ndjeshëm ndaj faktorëve të caktuar të mënyrës jetesës, të tilla si ushqimi i dobët, pirja e duhanit dhe shpenzimi i tepërt i kohës përpara një ekrani. Ata janë gjithashtu të prirur të përkeqësohen ndërsa plakemi, duke bërë më të vështirë leximin, drejtimin, punën, lojën sportive dhe përfshirje në hobit tuaj të preferuar. Shikimi nuk është diçka që dëshironi të humbisni. Çfarë ndodh në shikim? Shikimi syve është një sens i çmuar që rallë mund të rikthehet pasi të jetë zhdukur. Shkaqet më të zakonshme të shikimit të dobët përfshin: degenerim makular, katarakt, glaukom, retinopatia diabetike shkaktuar nga diabeti, lëndime në sy, defektet e lindjes. Pamje dobët karakterizohet si humbja e mprehtësisë së shikimit, pra pamundësia për të parë qartë objektet, në pamundësi për të parë një zonë aq të madhe sa një person i shëndetshëm, pamundësia për të parë dritën, vizioni dyfisht, shtremërim vizual, vështirësi perceptuese, çdo kombinim i mësipërm. Ja disa nga ushqimet që janë të nevojshme për të ngrënë që të shihni më mirë: karota, lakra, patatet e ëmbla, speci kuq, mango, qumështi, sallata e gjelbërt, pjepër, bizele, kungull, domate, spinaq, pjeshk, kajsi, lakër e gjelbërt e të tjerë.